Bashkimi Europian ka thënë se vendimet në Këshillin e Europës nuk kanë të bëjnë me Unionin drejt për drejt, pasi si pas tyre ajo është një organizatë tjetër e pavarur europiane, teksa dhe u ka bërë thirrje Kosovës dhe Serbis që të zbatojnë detyrimet nga marveshja bazë, ajo e Bruxellit më 27 shkurt dhe ajo e Ohrit më 18 mars. Pa marë parasysh veprimet në Këshillin e Europës, kur është fjalat e dialogu mes Beogradit dhe Prishtinës, Bashkimi Europian vazhdon të presë që të gjitha pjesët e marveshjes nga viti 2023 për rrugën drejt normalizimit të zbatojnë me Shvejci, në besim të mirë dhe në mënyrë të pavarur nga njëra tjetra, ashtu si çpalët ishin pajtuar me aneksin e implementimit në Ohër, ka thënë zëdhënësi Bashkimit Europian Peter Stano. Si pas ti, Këshilli Europës luan rol qëndror në promovimin e vlerave fundamentale europiane dhe standardeve të përbashkëta, përfshirë edhe të drejtat e njeriut dhe mbrojtjen e pakicave. U takon shteteve antare të Këshillit Europës të vendosin për çështjet që kanë të bëjnë me këtë organizat, përfshirë dhe antarësimin. Stano në veçanti ka përmendur detyrimin për themelimin e asociacionit komunave me shumicë serbe në Kosovë, si dhe akuzoi të dyja palët për mos zbatimin e marrëveshjes bazë. Është për keqardhje se përkundër përpjekjeve nga ana e Bashkimit Evropian dhe Bashkësisë Ndërkombëtare, deri më tani progresi në zbatimin e obligimeve nga kjo marrëveshje ka qenë shumë i limituar, si nga Kosova ashtu dhe nga Serbia, theksoi Peter Stano.